Mira, ku jemi tani për të folur edhe për ekonomin bashkë me Angelo Aruni, kolegun tonë, më mgjes, Angelo. Mgjes, mgjes. Ko atë një, ve... një zonë e zotrim për të folur pak për uh, turizmin e vëmrej gjatë kësa jave, uh, për, uh, për uh, ata që kanë ndjekur në edicionet e A2 CNN, një material që kishe përgatitur edhe për turizmin, në dhe bëhet fjalë prapë për një nga sektorët më kontribuës në shëqërim tonë, i cili nga sa duke do të vuaj edhe për një periut parashikueshme. Po, të ksa, në të kësa le themi në sektorët e tjerë, vjetë rejtë një farë rekuperimi. Nuk flasim për normalitet, nuk flasim ndoshta për te i kalim të 2019, por sigurisht që ka shenja të një aktiviteti që tashme qarkullon. Në turizm dhe në të gjitha halkat e turizmit që përfshin hotelierët, agjensit turistike, guidat e edhe të gjithë profesionet e tjera mbin 90.000 vënde pune direkte dhe indirekte që lidhen me këtë sektor, nuk e kanë tashme këtë uh, le themi rekuperim. Që do thotë, uh, për të rëmjori në fundit vidi, që përkon me të nëntor, nën torë, Êshtë janë muaj sigurisht që ndoshta nuk kam fluxin më të matë për turizmin që që akullon kërësisht në, në periudën e verës. Ama sigurisht që janë muaj që kishim punë dhe diku dhe kryesisht ishin ish furnizuar nga kërkesa brendshme, që do thotë shqiptarët që zgjedhin të shkojnë në një hotel në rrethet e ndryshme të Shqipërisë apo organizimi një konferenci e fetja një natë diku, sigurisht që qarkullonin para në në këtë në këtë industri. Dhe tashmë, nëse vitin e në kaluar edhe kjo është një indikator që mat në qëndrimet, siç e që shohim edhe grafikisht, nga 460000 vetëm 191000 në çndrime, që do thotë që këto janë të gjitha net të munguara, të hoteleve fitimet munguara. Që fëse kishim uh, një kapacitet uh, 15% të zënjës të shtratave, që do të thot një hotel me 100 dhoma 15% ishin të zëna në gjithë moment, uh, këtë vit në këtë periud ishin vetëm 5 pa. të tila. Pa shkëm të edhe në pra grafiku ishte interesant në ekran, pra uh, në qëndrimet uh, kanë rëm, për qenë fjalla ne qëndrimet me qëra fjalla, <laughs> por, uh, por kanë rëm me 58.4% në tremujonin e 4 të me një vit më parë. Çdo të thotë nëse në 2019-ën ta zëm 100 dhoma ishin të zëna, në 2020-ën vetëm 40 20 nga këto dhoma janë të zëna dhe 60 në kanë mbetur bosh. Pikërisht edhe edhe fatkeqësisht i uh, njëjti trend pritet që të vazhdojë edhe për gjatë këtij viti. Pritshmërit janë uh, teje të zymta, uh, sigurisht që janari deri ditru, deri diku tregonte më përpara edhe ato kontratat që pritet të lidheshin veçanërisht kontratat e reja për gjatë vitit. Mm -hmm. Diçka e tillë nuk ka ndodhur përse edhe partnerët uh, ndërkombëtarë po hezitojnë, po hezitojnë për, uh, për, mm -hmm. për shkak të uh, procesit të vaksinimit, sigurisht i cili do të jetë edhe uh, ndoshta faktori kryesor që do të përcaktojë ecurinë e turizmit këtë vit. Jo vetëm për uh, jo vetëm për ata që vijnë, por edhe për turizmin kryesin pasi mm -hmm. uh, që fësët mund të kemi ndoshta, uh, mund të kemi edhe shteta, apo vendet bashkimit e Europian që zgjedhen që një popullësie cila nuk e ka arritur 70% vaksinimit total, mund të uh, mos të thëjë e lirë, dhe të mm -hmm. thëjmë vetëm ata që e kanë kryrë këtë proces, ose që kanë, ah. që kanë A, kaluar së me, mundin. Me gjitha të, njëse plasin për ne qëndrimit duket të pak të dhe koha uh, po favorizon shumë besoj edhe, edhe turizmin vendas, kemi parë edhe lëvizje gjatë fundjavës, pavarësish pandemis, por uh, sa mund të ndimoni këto fundjava, uh, me kotë mirë për të rrimëkëm bursa do pak të turizmi në brenda vendit tonë. Dhe, dhe sa janë shfrydzuar, pasa si, si ke parë qytetarët, pra janë ende mos besu e zëtë friksuar që ndoshta nuk është mirë për të bajtur në një hotel, për të kaluar një fundjavë, në është më mirë të rimë në shtëpi, sepse është edhe kjo frikë që kemi të gjitha për të vizur. Atëherë nga takime që kam bërë me përfajsuës të industrisë, më bërë i përshnipe një fjalë që e kemi këthyre industrinë e turizmet të një industri me një turnë që dhe hmm. dakor, të flasim për fundjava, flasim për dreka, diku jashtë i ama mos arrojmë që ka pas është ka qenë edhe opcioni për të ngrënë një dark, për të fjetur diku jashtë. Dhe tashmë ky opsion për pjesën më të madhe të qytetarëve bie, pasi kush është ai që dëshiron të shkojë në Pogradec apo në korç, të qëndrojë deri në orën 8 pa një minutë jashtë dhe pas të të mbyllet në hotel. Që jo sigurisht që sigurish, këto masa kanë penguar dhe kanë penalizuar industrinë. Edhe ora 10 e cila pritet ty sërish në fuqi, paktën kështu presim pas disa ditësh, sigurisht që ka ato dizavantazhet e veta. mm -hmm. Kështë që turizmi e përgatitë për një tjetër vit të vështirë me sa shkojmë për para atje. Dhe, dhe kjo ndoshtë alitet edhe me procesin, e, ishte interesanta e që po thoshe ti për, për procesin e vaksinimit, sepse po imaginojnë që ndërsa mund të nga pengonte për të dalë, për të bërne mm -hmm. turizm janë vendit, gjithashtu të të pengonte nëse është një popullësia, pra dikush, a do të vinte dikush në një Shqipëri të pa vaksinuar, nëse do të vindë pas, po temi Izraelin e vaksinuar, apo Serbin e vaksinuar, apo ku do person drejt një vëndi cili ska, s'ka vaksinuar në pjesë shumë të mirë të popullë si saj. Dere tani kemi 17.000 vaksinat nga cilat vetëm 8.000 e rëdë në brëmë, kështu që s'janë bërë akome. Gjithës e uh, si. Flasim pak edhe për, për uh, ekonominë si që i përket politikës, sepse mm -hmm. kemi, folur, uh, kemi folur jam në kaluar për disa nga programet e partizëm demokratike, uh, takse 9% që ata kanë bërë me dje edhe tjera, por nuk e di nëse partia socialiste ka ende, dishka konkrete, lidur me ekonominë. Atëherë, të pak të në gjithë zyrtarët si të qeverisë ashtu edhe të partijës socialiste, kam vendosur të alenë ndorë kërë ministrit prezentimin e këti programin, që do të thotë absolutisht nuk duan të zbëlojnë asë një detaj nga planin, në që fëse do të ketë një plan apo një platform të mirë filtë ekonomike për uh, 4 vjetë qarin e arqën. Ma, ma, ma ajo që dje dhe që është prezentuar në kërministri dheri më tani, në në presionin e taksës 9%, në në presionin e uh, ullis taksave për shqiptarët, pak në tatimit në bipagën, uh, është prezentuar një rishikim që do t'i bëhet taksës progresive të pagës. Uh, por, kjo nuk do t'u uh, në fuqi në që fëse kjo do t'u në fuqi në 2022 një pjesë, në 2023 një pjesë pra, uh, at dhe këy përfshin që fasha që sot nuk taksohet nga 0 dheri në 30.000 lek bruto të shtërjet në dheri në 20.000 lek bruto. Pra, ata që kanë paga dheri në 400.000 lek të vjetra bruto gjithmonë, pra i të bjetë dishka rreth uh, 300 pak mi lek në, në dorë, nuk do të taksohen. Uh, ndërko që uh, do të tjetë edhe një rishikim tjetër i cili do të bëhet më herët, që uh, fasha atyre që marin dheri në 2 milion lek të vjetra bruto në muaj, uh, do të atohen me 13%, pra uh, shtohet një 500.000 lek shte uh, të, uh, të, uh, tolerans të kata që pëtaksoheshin në nivelin më të lartë për 23%. E qartë, me gjithë atë, nga nga tjetër, kemi pare dhe dali në fundit të, të Zotit Basha, i cili përshdo me prezentimin e programeve të ti, ku këtë ratë ka folur për uh, klimën e të bërit biznes edhe për një paket antikorupcion, ku ndër uh, ka thënë se do të vendosim një monitorium në 12 muaj, shpra një vit të tërë, gjatë të cili do të ndalojnë gjobat nga organet lokale apo qëndrore për bizneset dhe do të reformohet tërësisht sistemi i inspektimit. Uh, Qëfar konkretisht për te i kësaj ka, ka premtuar Zoti Basha dhe sa të mundshme janë këto për të realizuar në këndë ekonomik. Atëherë, në plan parë duket një uh, letemi platforma e djaf dhe e propozimit e konik të partijës demokratike, që do uh, të thotë të liberalizojmë tregut, mosket monopole, mosket e lykopole, mosket marveshim disë kompanive dhe të, të rrisim le letemi konkurencën e ndershme, që uh, praktikisht në teorinë ekonomike sigurisht që uh, ndimon gjithmonë si përmbarje, ndimon gjithmonë biznesin të investoj e, e, e kështu me ratë. Plani parë a i për ngritje në një agjencije le që do të monitoroj në gjithë do halë korupcioni në, gjith, në gjitha qelizat e administratës. Ditë shka e tjilë sigurisht të përpëzua edhe në 2013 në kujtojmë nismat e kërëministerit Rama stop korupcioni E cila nisi dhe diku me entuziasm, mundoq dhe i diku nga, nga ta pak persona që ndoshta denoncojnë një një rast abuzimi si nga zyrtarët ashtu edhe nga nga privatët, por në fund fare dështoj sinismën dhe kjo u provua me pagën e luftës kur kryeministri bëri apel, nëse punoni në xhes, ju lutem deklaroni që jeni punonjës të tillë, ju do të merrni pagën e luftës dhe do të ndëshkohet punëdhënësi juaj pati vetëm, uh, pati më pak se uh, tre aplikime në këtë këti apelit kërë ministrit të përgjithë më pak se tre veta. Kështu që të regon që uh, kjo njësë më dështoj, ta shmë shtra dhe partiz demokratike për uh, letemi që ta të marë fërërët në dorë të luftës kundur korupcionit. Në fakt, mm -hmm. korupcionit se pas uh, atyre që, fa, që farë thonë indekset e ndryshme në dërkomtarit, institucioneve të ndryshme, të regon që është përkejsuar për gjatë këtyre viteve. Kështu mm -hmm. që sigurisht që ka apsirë për, për përmirësim dhe ndoshta është e njëta situatë me cilën përbaleshëm 2013. Mm -hmm. Kemi të gjuar, sotin bashkë të flasë edhe për një pull, për ata që janë me biznes të vogë, një pull e cila të në bandhe taksidarët largë, si uh, të mjani djallin, kam përshqipjen mm -hmm, që vjetë për në derën vijet, dhe i ndalonë ata. Si, si funksionon kjo? Paka shumë si, si një leje parkimi, apo diçka e, e kësaj natyra, për Në fakt, është një koncept uh, të i përdorë edhe mësot. Për shëmbull, ka eksportuës të cilit marrin një autorizim të posaqëm dhe uh, kanë letësile temi në procedurat të eksportit dhe të importit marrëve. Pra, janë uh, le themi bizneset e verifikuara. Njëta gjithë së pëzohet bëhet tashme edhe me biznesin e vogël, por në bitë gjitha më shumë se sa pula është fakti që e, ju më shumë se 10% e bizneseve në teritorin e Shqipëris në brenda një viti kanë të drejt të kontrolohen nga grupet e inspektimit, të ndryshme këtë nga gjitha institucionet që sot ushtërën kontrolet. Sigurisht që është një bare madhe e vlerësone dhe doing business që të meresh me administratën Shqipëri kërkon kohë më vete, kërkon do shtë edhe një person në, në stafin të në më vete, pikërish që mm -hmm. të meret me këto me inspektime të ofroj dokumentacionin për katës. Që është uh, një të merë për shdo biznes të vogël, uh, kur, kur e mendon, pra ideja është që ti mund kesh ekipet në ndryshme, një në vinë uh, kjo grupë, pasaj vinë ajë grupë kontroli, pasaj ajë grupë kontroli, pasaj ajë grupë kontroli, pasaj ajë grupë kontroli, e duhet të rrish gjithë ditë në meresh me këta në vëndë se punosh, po në thejmë, bësh atë për cilën e ka hapë të biznes. Kjo është, kjo është qarë ka qenë vështishësia dhe mm -hmm. dhe... Pra, kjo pulla, që Zoti Basha për më tonë dhe të bëndet qfarë, ti e në gjitha të në derë, po ti vetë si verifikoash, nëse ti nuk e duke bërë, po themi, keqë bërje në, në si biznes, si, si ndodhë që ti të marrë shpullën, po situash edhe biznesit rriqet, po edhe kontrolit jetë konformë. Sigurisht që kur identifikohesh me një pull të tillë, më pas heqja nga ajo do të kesh do të kishte pasojë. Pra, ë, uh, nëse ti kapesh në një shkelje në një moment nga analiza e riskut, uh, që është pra një sistem i integruar uh, që vetë uh, në mënyrë inteligjente uh, sistemi të ofron uh, më një, një sinjalizim që ti tregon që mund kesh si të kesh bërë një pasaksi dhe të vjen dikush të kontrollon, pavarësisht se do të kesh këtë pullën, por për raste të veçanta që kontrollohen nga zyra, sigurisht që të eliminohet pulla në pas përbalesh me, me kontrolet, pra është i mm -hmm. diçka që nuk të leverdis uh, në këtë sens të të vazhdojsh të vëtë letemi të krye shkelje. Qartë. Mm -hmm. mm -hmm. Pra, dërim tani, Zoti Basha ka folur për transparentës dhe uh, mirë menagjim, ka folur për beteja për një trek të lirë dhe ka folur dhe për uh, një sistem antikorupcion dhe si vullnet politik. Uh, ku do t'i gjej, ose si, kam, si e ka argumentuar Zoti Basha, parat për të realizuar gjithë këtë? Edhe rështë të pari është janë dy kosto, letemi kostoja që përfiton ekonomia nga letemi letësimi i taksave. Ne përmëndëm që në korat të ndryshme një ekonomi sa më shumë që t'ja lirosh taksat, veçarish në kushtet si kjo e pandemisë dhe krizës ekonomike, ka jep më shumë aftësësi, jep më shumë oksigen për t'u rritur dhe sigurisht që kjo rritje më pas për këtë e thë më shumë të ardhur anë bugjet. 400-500 milion euro Absolutisht nuk janë nuk janë një shumë e vogël parash. Nga ana tjetër është edhe një kosto tjetër që ndoshta është e papërfillur në këtë moment po që është shumë lart e lartë ajo kostoja korrupsionit. Pra, në çonse 60 deri në 70% të bizneseve deklarojnë që kanë dhënë ryshfete apo janë kërkuar që t'i japin ryshfete nga zyrtarët e lartë, nga zyrtarët e tatimeve, nga inspektorët e tjerë, sigurisht që përbën një barr për ta dhe nuk flasim për 10000 lekë shtat vjetër, po flasim për qindra edhe Edhe, edhe miliona lek në loj. Dhe kjo është një kost e fshehur që tashme i qëtë biznesit dhe ka mundësi të bëjë investime. Pra, në qëpë se kjo arjet, le themi që sigurisht e shojnë me skepticizën pasi korupcion kanë qdo vend botës, kryon, le themi, një avantaj më të madhë. Mm -hmm. Me që të atë është folur dhe për klimën e të bërit biznes, i cili duhet të thënë gjatë kësaj periude ka që një nga pikat që është mbëjtur zëri mësë shumë tja, dhe besoj që Ka, ka nevoj për, për një frumarje tjetër, apo për të, të ndryshuar këtë klimë, dhe nësa duket, Zoti Basha do të bëj këtë premtim, pas e do të shikojmë se sa do të ambaj, apo jo? Në... Kërsojmë vëndës i Kosova dhe Macedonia që renditën shumë lartë në renditën e doing business, uh -huh. dhe kur uh, ti praktikisht e ke një komunitet biznesi uh, të gatshëm të ngritur me dhomat në ndryshme trektie që uh, vit pas viti, apo të gjdo mujor, japin propozime uh, veçanërish lidur me klimën e biznesit, uh, në njërë ës këto uh, indikatorët kërësor të doing business ku ne jemi keq uh, dhe uh, kërkisat kërësorit që kanë uh, dhëmat e biznesit. Mm -hmm. Këto praktikisht përfshin këj plan. Po si të ta, ta, për ata që nuk uh, e mbajnë ekonomin gjithmonë në vëmendje, uh, Anzilo, nëse mund të arikujtojmë, sepse ta një jemi një prak zjedhe dhe shumë njërës do të marrin një vendim, qofta ata që kanë një biznes, për ta atësuar votën, me që po flasin për ekonomin, qoftë të uh, opozita, apo të uh, ek majoranca, të qeveria, edhe në bazë të përvojës që ata kanë patur në në këto vite. Pra, ne renditemi keq të duhet në biznes. Po cilat janë vështirësitë? Cilat janë problemet që që njerëzit hasin? Çfarë hallesh kanë ata? Një tërë lidhja energjisë elektrike, që mund të duke të uh, absurd është një që bëhet një herë, por uh, kërkon ko, kërkon procedura. Uh -huh. Lejet e ndërtimit, uh, respektimi i kontrata dhe veçanërish kër flasim për uh, aksioner minorans apo aksioner të huaj. Pra në që dikush do të vitë bëj biznes në Shqipëri dhe nuk i garantohet që uh, partneri shqiptar nuk do të afusi, apo dikush tjetër nuk do të afusi, uh, sigurisht flasim në terma populor, por uh, sigurisht nuk e mendon më të bëj biznes në Shqipëri. Të janë aspektet kërësore që kër kërkon, uh, le të themi që ne rendi dhe më keq duhet në biznes, ndërkohë që biznesi kërkon uh, thjesht të ketë një qartësim mbi sistemin fiskal, që do thotë mos kemi ndryshime tatimore dhe përjashtime apo uh, le të themi edhe rëndime të taksave uh, vit për vit për grupe të ndryshme, por të kemi një sistem të uh, qartë, unik dhe të pandryshueshëm. Pra, mos kemi më ndryshime taksash dhe ah. Zoti Basha propozoi që uh, të të tregon të një plan ku mm -hmm. për katët e vitet e arshme në t'i dinim se do të ishin taksat pa që në nevojat të ndryshonim bit pas viti. Ajo, nga, nga përvoja që, që kemi është që t'je hap një nip, ndryshon uh, taksat, rritet pragu, t'ullet pragu, shqyet pragu, pasaj rritet ndoset pragu, dhe këto kanë ndodur në 4 vjetë është të meshme, dhe të ndrosh bloqet 500 herë, do me thënë në me të vëshë, pa të vëshë, edhe kjo ka qënë një qarje koke shumë madhe për ata që bëjmë biznes. Shumë falim derit, derit Rumi, me qështit e ekonomisë, jenë,